nga njerë më duket shumë e pa justifikushme që sektori privat jetë më i fortë se sektori publik. Për mua është e pa arsyshme, edhe s'moj ta konceptoj kurqysh, për arsye se një logjikë këmë qanë në drejtim të asaj që shteti së mëndët me konë më i dopt se privati, pra ndaj onë konsideroj që ka qenë një emet shumë e madhe e politikë bërjes, fakt, Ministrisë Shëndetësisë, në këtë rast të më thonë përgjithësi se e përket diagnostikës. Edhe sot da ditë, pavarësisht që ka përmisime, që onë të thëmë pavarësisht për menajmentit, dhe onë mund të thëmë publikisht se e përket menajeres tash të më thonë që ka vëndet, po ka njerë na jemi të kushëzuar për shkak bugjetit shumë të limitizuar, dhe për me të kaluar kjo krizë, njëre për rekomandime të mija që kishme qenë këtë drejtime është që reagentët duhet hinë në listën esenciale të barnave, për arsye se janë shërbime ditore, dhe kur janë shërbime ditore, nuk mund të qenë jashtë listës esenciale të barnave, për këtë arsye se do të ishte një buxhet i garantuar, i cili ai buxhet mandej nuk do të kishte problem, dhe do të bënte të siguronte faktin sasinë të mirë të reagentëve.